Westy Clark me i misterin e që mbrapa aty është bërë çfarë është dashur. Ndërkohë aty është mbyllur goja medias. Po. E cila ka fryt xhepat e vet. Ministrat e ku shërben si zëvendësministër, zotria kanë qenë fitlopët më të rëndësishme. Fitlopëm kanë qenë të kësaj ndërmarrje. Aty kanë mbushur xhepat fevzi njerëz të cilët i kanë nxjerr parat nga kjo kompani dhe i kanë investuar në ndërmarrje tjera jashtë. Ne jemi duke investiguar një gjë tjetër që vijon tani në ditët që flas. Me si tjetër personazhe të fshehur. Edhe sot në muajin shkurt. Ishte e komplikuar, ne kemi dhe dokumentarin që ju keni transmetuar te pa ekspozuar. Çfarë vazhdon sot, se kam përvetë. Jo, për atë që ishte dje se për sot. Por historia është shumë e thjeshtë. Fillon në vitin 2004. Më fal, 1994, 10 vjet këtu ka punuar një kompani, që ta themi fare qartë për njerëzit, për njeriun e thjeshtë, Premier Oil, një kompani angleze që së bashku me Al Petrolin krijon një Anglo-Albanian Petroleum. Po. Këtu. Po. Punuan në 10 vjet. Befas anglezët u larguan dhe 2 muaj pasi u larguan anglezët, me bekimin e drejtorit anglez, që unë s'ja kujtoj emrin tani, u krijuan ishujt Cayman, një kompani Cayman Island në Karaibe. Në Karaibe, një kompani ju e dini si krijohen kompanitë. Shtonte kjo nga Karaibet në Zharrës. Aty fshihen taksat, jo në Zharrës, në gjithë. Shiko, Patos Marinza Fevzi. Patos Marinza një sekondë. Patos Marinza është vendburimi më i madh i naftës në Evropë. Jo në Europë. Jo. Po po pa diskutim pra tani. Tani mbase shtojmë pak ne këto naftë i dyti dhe më pas në Rusi. Është vendburimi më i pasur i naftës në Në shumë e madhe më duket kjo. Po po them çu pra? Se po ti ishe do të çinar kompaninë nda. Ti ju thuaj shikuesve, kam bërë 2 emisione fevzi për këtë punë. Po. Kam patur ministra aty në Tyrezë që e kanë pranuar këtë gjë dhe e din. Është vendbanimi, është vendburimi më i pasur, jo naftë mirë, të nis me shtëpiat që është më kuptueshme dhe shkojmë më njëherë te koncesioni. Më